Ekipi Lezhani i Beslidhjes dhe kërkoj fitore në ndeshën e së dielës për balë Kastrioti të Krujës. Trajneri Beslidhjes Elvis Plori e konsideron këtë ndeshje si një sfidë mjaft e vështirë, ndërsa shton se ekipi që ai drejton do të jetë i plot në këtë ndeshje që do të luhet në Lezhë. Për ndeshjen e rast me Kastriotin është një ekip i cili është rival për objektiva si ka vënë ai vetes. Dhe ne ashtu kemi vënë objektiva që në fillimin e sezonit, shpresoj që të bëhet futboll i bukur. Fitoj me mirë dhe të jetë një ndeshje fair play. Ashtu si që pa me ndeshjen kryqë, unë nuk kam pasë si gjopë për shtu, them se edhe këtu du luti futbol i pasër. Por, du ishte mirë për ne fitoria, sepse do afroshim me shumë vendit parë dhe do hapshim garen dhe do jena fokusumë pas taj të ndeshjet e tjera. Ekipin për këtë ndeshje kanë plot, mund ketë nej gjatë vogull përsaj për këtë lojtarëve të cilët them se edhe me ndihmën e doktorit dhe me mundësinë që krijoi Messi këtu do riaftohen dhe them se do ta kemi problemin më të mirë me Kastriotin. Beslidhja kërkon mbështetje maksimale të tifozërisë në stadium në këtë ndeshje përballë Kastriotit. Është një ndeshje shumë e fortë. Duhet do të cilë me seriozitet në fushët ti marim 3 pikët që të afrohemi më shumë afër krejot. Në të së të dalim duke qenë se Beslidhja është ekipi më i mirë në kategorinë e parë. Të tregojmë shumë të fortë edhe ndihmën e tifozëve, shpresojmë të jenë tifozë shumë në stadion, i presim. Kemi nevojë për ndihmën e tyre dhe mendoj se do t'ja dalim, që t'afrohemi edhe më shumë afër krejot. Sigurimi 3 pikëshit në ndeshjen e së dielës përballë Kastriotit do të ndihmonte Beslidhjen për t'u afruar krevet në renditje, pasi objektivi i këtij ekipi është ngjitja në Super League.